Boj, miell e vezë, edhe çizme, janë me çfarë janë goditur politikanët shqiptar. Populli shqiptar shpeshherë i gjendur i papërfaqësuar, i zgënjur dhe i gënjur, ka ndier nevojën që ndjesitë të shprehë nëpërmjet gjesteve që shkojnë përtej fjalëve dhe dialogut. Edhe në këtë rast, sigurisht një formë proteste u azuar nga jashtë, por që ja del më së miri të shpreh revoltën popullore. Miell, vezë, boj, salc janë hedhur kundër politikanëve tanë dhe madje përveç ushqimeve, edhe çizme apo televizor. Rama mbafronin e sulmeve të çuditshme pasi vetëm në kuvend është qelluar me vezë, miell, çizme, boj dhe madje është tentuar të qellohet me një televizor. Buj gjithashtu bëri dhe sulmi që i bën gjatë një konference ish-ministres arsimit Lindita Nikolla me salc nga një studente. Edhe Veliaj nuk ka shpëtuar pa u sulmuar pasi kanë tentuar ta qellojnë me vezë, por ja ka dalë që të mos e prekin. Mirë po, ndërkohë që kanë qenë pranë Ramës, janë bërë pis piropali me pak boj dhe bushati me miell.